Por të rritë o të gjej, të pëqur në shiju në
Cause them rails, it's just running.
Mirë mrama, erë mirë se u gjeta. Ju përshëndes gjithëve tunë gjatë jetës. Let's go to the beach.
e sportit kush i tuni, e teatrot kush i lkuni, kush knasi neve na fali, hajde bashkim Alibali. Shkodër Losen, mos harro, klubin e rinis gjithmonë kujto, uzinën e telit e shësnin me në kry Gjoshovasin. Kemë ru gjithmonë e straden, tu në sante, hotel Rozafen. Falendej. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe të ndëruar motra vëllezër në salën e hotel Rozafes për festu vitin e ri. Këtu në prezencën e mrekullueshme të Shqiptar Televizioni, i cili na mundsoi këtë moment për të festuar së bashku sofrën shkodrane. Mirë se erdhe. E shof, pas keni ardhë të gjithë, dashamirës të artit dhe të artistave. Pas keni marrë dhe gratë me veti. Si jeni marrë gratë? Jeni mirë? E? Sot, e pas keni hupë, nuk e pas keni fasë serin e palombës. Që amëllimet e Djeguja, se po digjet për atë palombë. Dhe se na po digjena më shumë se Djeguja edhe palomba. Po digjena për punë, po digjena për drita. Ka shkena drita sot, 6 jetë në fikë këtu, në prezencin e Shqiptar Televizion. Kur vin dritat, si po ikun dritat, ha ha!
Në gjithë atë nuk mërzitemi. Nuk është që na fikën dritët, e? Kuri, që të randë bëjmë, kur batë gol, bëjmë gol! Kur se na, kur na vinë dritët, bëjmë gol! Bane herë, bane të mërë, erdhen dritët. Opa! Me gjithë atë, me artistët mrekullueshëm që kanë arë sonde këtu, edhe unë zbashkët me ta, e sjellim urimin për ju, Shkodran, për ju o Shijak Televizion dhe telespektatori Shijak Televizionit, të cilët na nisni në përmjet valve të saj. E urojmë 70-orin e saj dhe e urojmë juve, o qytetar Shkodran, shqiptar, e të gjithë punovën, urime për vitin e ri, paqi, jetë, lumturi, ekzim familje tuja. Urime! Gëzuar e për shumë vjetë, vitin e ri, 1972, që, 1000, qëar vitit është është mërë? A, viti i tërë, sa njani, o, viti i tërë, kur vinë dritat, si po ikun dritat, aha, me zhjitha te, letë gëzomi se po vjen një vit i ri, viti 2003, dhe prish që faqevarën familje tuja, me ma shumë punë, me ma shumë pare. Të vë Shijaku, këngë tuja transmiton. Neve në ngrohet gjaku dhe nga zhumi ti në zion. Dëknov zemra Elizabeth Marku, unë tifozi i joti jam. Për me të vanë, taman haku, ti për muje, Beta Kamp.